E dini që pas moshës 30 vjeç, njerëzit shkurtojnë 1 cm çdo 10 vjet. Lotët që derdhin për arsye të ndryshme, kanë përbërje të ndryshme. Gjatë muajve të shtatzanis, truri i grave zvoglohet ndjeshëm, vetëm 6 muaj pas lindjes, rikthehet në gjendjen e tij të mëparshme. A e dini që kur skuqemi, e njëjta gjë ndodhet edhe në stomakun ton? Pas moshës 60 vjeç, njerëzit humbasin gjysmën e sensit të shijes. Në gojën ton, jetojnë më shumë bakterje se sa e gjithë popullsia e tokës. Në trupin ton, ka 10 herë më shumë bakterje se sa qeliza. Në qoftë se do të shtjellonim të gjitha enët e gjakut, nga njëra anë tjetrën, do të mund të rrethoni me to së paku 2 herë të gjithë tokën.